Në spitalin tonë, shërbimi i kirurgjisë funksionon në mënyrë normale, me shtrime, me ndjekje të cëmurve, me punën e mjekëve, infermierëve, do më nuk kemi asnjë defekt. Ndërsa, salën, duke qenë se u dyshua për një person, për COVID, e mbyllëm 2-3 ditë, deri sa ta disinfektojmë, dhe disinfektuam, dhe do hapet e shërbimi i kirurgjisë do funksiononi normalisht, me salë, me pavion, me gjitha tjera. Në rregull? COVID. Aq më tepër në këtë periudhë që mund të ndodhin komplikacione nga ato që s'ta pret mendja. Ne gjithmonë kemi sensin pozitiv që kushdo që të jetë personel të trajtohet në mënyrë më adekuate.